Po ai e di për shembull që në qoftë se për shembull ai do zgjidhte Senon, Seno do zgjidhte direkt Ilirin, apo jo? Po këto, ç'lidhje ka ky me Senon e me Ilirin? Për shembull, ishte zëre se, Po dakord, dakord. në rast të se. Po dakord, Po mirë, si gjihet dot gjithmonë mas eliminimit? Jo mo burri i dheut jo, se do të bësh eliminim, mund të ndodhi, është një nga skenaret. Në fillim ajo mos e do do i votim. Është një nga skenaret. Mirë, s'po kupton. Kemi eliminim këtë javë. Po. Katër veta në nominim. Po. Njëri eliminohet. Po. Kom ja 25 vjet që bëj skema. E po e mo tash e. A kupton. Tani. Skema ndërtim, bare, jo këtu në bllok. Po bo skema të fund të Amerikës, o Po mirë në rregull, po këtu ka. Ne jemi të paparashikueshëm këtu. Tani, në qoftë se ikën njëri nga këto, pastaj vazhdon zinxhiri apo ndodh zinxhiri Jo. përpara? Jo, mund të mund të vazhdonte zinxhiri pas. Pas, pas, sepse Dëgjo tash, mund zinxhiri mund të jetë në fund për të përcaktuar dy ose tre të fundit të zinxhirit. Nuk vazhdon para nominimit. Nominimi është përpara, sepse ka qenë që javës që kaloi. Atëherë eliminohet një nga këto. Që prime-i që kaloi. Ai bie kështu. Po. Dhe pastaj vazhdon zinxhiri. Po, nëse, nëse do jetë po program. Të jetë shumë i vonuar i futi zinxhiri. Që ka më i thjeshtë se ç'duhet. Që ka më i thjeshtë se ç'duhet. Edhe për 2 minuta dalin 2-3 të fundit. Që ka më i thjeshtë se ç'duhet. Po. Ka mund të ketë lloj metoda të tjera, mund të ketë. Ore mund të ketë metodë të reja, mund të hapë. Bravo. Mund të hapë një gjë që s'e ka bërë asnjëherë. Ne s'e dim. Mund të marrë 3-3 përballë, se ç'bën një dy herë kështu. Nuk e di se mund të zgjidhen, si mund të bëhet. Thot thot ju një bën 10 mund të bën 9 9. Thot zgjidh 3 këte 3 andej thot ty. No. Po, zgjidh çfarë. Të të divon.